Opozita e përdori si kalin e Trojës denoncimin për akulloret e kontaminuara nga kontrolli i lartë i shtetit, duke akuzuar mazhorancën dhe institucionet përgjegjëse se nuk vepruan në kohë për të parandaluar qarkullimin e produkteve me element kancerogjen në popullat. Për mua, kryetari i kontrollit të lartë shtetit bëri gabim që e solli atë rast. Bëri gabim, nuk duhet diskutuar ajo mbas 3 vitesh. I di ai arsyet pse e solli. Apo duhet na takonte ne ta lexonim këtë raport, të shikonim kush ka përgjegjësitë dhe pse nuk u morën 3 vite masa për këtë fenomen. Meqense jeni kaq të shqetësuar, i është drejtuar KLSH prokurorisë. Po e kanë pushuar çështjen se s'ka përgjegjësi. Ne jemi 46 vende që jemi njoftuar. 46 vende. Ne kemi qenë një nga 46 vende. Kemi arritur brenda 9 ditësh të bëjnë atë që duhet bëjnë institucionet. Boll përhapet panik dhe boll morët përsipër gjëra që cënojnë jetën e njerëzve. Akuza pati mes deputetëve edhe për intimidim dhe përpjekje për të heshtur denoncimet që vijnë nga auditimet e kontrollit të lartë të shtetit. Në vend që t'i japim meritën që i takon kontrollit të shtetit, i turremi me shpatë për t'i prerë kokën e për ta trëmbur politikisht që nesër të mos evidentoj dhe të ngrej problemet tyra. Jo më kotë kryetari kontrollit të shtetit tha, kam edhe gjëra tjera për të thënë. Një gjë them zoti Spau, nuk kanë nevojë as kryetari kontrollit lartë shtetit, as kontrolli lartë shtetit për avokatin tënde. E dyta, janë dy pyetje që kanë trazuar gjën. Dakord? Nga përgjigjet e thjeshta të cilave, një është marrë, një nuk është marrë ende, ishte mbaruar kjo gjë. Nuk do kishim harxhuar kaq shumë kohë. Pas 2 orë gjysmë seancë, kryetari i komisionit Eduard Shalci për shkak të braktisjes së sallës nga deputetët e opozitës, vendosi që një pjesë e pyetjeve drejtuar KLSH-s të përgjigjeshin me shkrim, duke mbyllur më herët seancën dëgjimore.